Në fund të vitit që e lam pas, më saktësisht në mes të dhjetorit, isha në Prag me përkushtim të palëkundët Kosovës në vlerat fundamentale të Bashkimit Evropian. Ati dorëzuam aplikimin për antarësim në Bashkimin Evropian me bindjen e plotë se Kosova e ka vendin e këtë bashkim dhe se aty do të na gjejë e ardhmja. Aplikimi në vetvete është një hap i madh historik, por hapat drejt antarësimit janë të shumta. Janë puna dhe përkushtimi i përditshëm bazuar në vlerat demokratike evropiane, me të cilat ne besojmë dhe i kultivojmë, si digniteti njerëzor, liria, demokracia, barazia, sundimi i ligjit dhe drejtë të njerëzit. Qeveria jonë po punon për një shoqëri me diversitet, gjithëpërfshirje dhe me mundësi të barabarta për të gjithë. Po punojmë për parafrimin e mëtejmë të kornizës sonë ligjore me atë të Bashkimit Evropian, që të mos kemi asnjë pengesë drejt antarësimit. Për më tepër që antarësimit mos na gjejë asesi me pabarazitë të teksuara. Një hap drejt barazisë është edhe ky projekt që na ka mbledhur sot. Andaj kam kënaqësinë që të drejtohem sot në lancimin e Gender Equality Facility, i cili ka për qëllim parafrimin e mëtejmë të politikave tona me direktivat e Bashkimit Evropian për barazi gjinore. Me këtë partneritet ndërmjet Bashkimit Evropian, UN Women, Agjencisë për Barazi Gjinore në zyrën e Kryeministrit dhe Ministrisë Administrimit Pushtetit Lokal, jam optimist se do të arrihet të përbrendësohet perspektiva gjinore në të gjitha proceset e planifikimit dhe të politikë-bërisë. Që të adresohen nevojat e grave dhe vajzave me gjithë shumëllojshmërinë e situatave të tyre në shoqëri, që politikat dhe planet të na shpijnë drejt një shoqërie të barabartë, ku gratë dhe burrat përfitojnë dhe gjithashtu kontribuojnë në mirëqenie, zhvillim ekonomik, paqe dhe sigurinë e vendit. Të gjithë ne besojmë që duhet të gëzojmë të drejtat e barabarta, por ne si qeveri angazhohemi me punën tonë që në shoqërinë tonë që të gjithë të kemi edhe mundësitë e barabarta. Pra, jo vetëm të drejtat e barabarta, por edhe mundësitë e barabarta. Kornizën ligjore krahas avancimit po e shoqërojmë në politika të duhura publike, rritje të cilësisë së shërbimeve publike, pavarësi ekonomike e financim të qëndrueshëm. Po ndërmarrim hapa konkret për një Kosovë sa më barazimtare mes grave dhe burrave. Në përgjithësi, çdo student tregon që vajzat janë studentë më të mira se djemtë në për fakultetet e universitetet tona. Mirë po më pas përfundimit të studimeve, duke pas parasysh që djemtë po paguhen më lart në vende të ndryshme të punës, ne kemi theksuar rëndësinë e bursave në kuadër të programit STEM, pra shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë, në mënyrë që të mos kemi një hendek social në tregun e punës, ku vajzat e gratë janë studentë më të mira, por më pastaj janë djemtë dhe burrat që paguhen më shumë e më mirë. Pra, edukimi është një fushë në të cilën duhet të fuqizojmë gratë, ashtu që të kenë mundësitë e barabarta, por njëkohësisht edhe të mos marrin më pak në fund përkundër përpjekjeve më të mëdha në proces. Jemi të lumtur gjithashtu që brenda 2 viteve të zbatimit kemi arritur 18 nga 34 caqet e programit të Kosovës për barazi gjinore. Për planifikim dhe zbatim të rregull vjetor të buxhetimit gjinor në nivel vendi, kemi miratuar koncept dokumentit për buxhetimin e përgjegjshëm gjinor. Për të zvogëluar pabarazit dhe hendeqet në zhvillim, nevojitet rritje e përfshirjes dhe pjesëmarrjes aktive të grave dhe vajzave në kontrollin dhe shpërndarjen e burimeve financiare, si dhe të rritjes së qasjes në fonde publike. Gjatë 21 muajve prej marsit të vitit 2021 deri në dhjetorin e vitit 2022, kemi pasur gjithsej 37.350 vende pune, të reja përfshirë edhe një pjesë të tyre të formalizuara, ku 53% janë gratë. Gjithashtu edhe nga programi Superpuna, më shumë se sa gjysma e atyre që kanë përfituar po ashtu janë gratë. Nga 1500 përfitues të programit Qeveria për familje, të mos kemi asnjë familje pa dikë të punësuar, 603 janë gratë. Janë mbështetur mbi 34.000 grade hona, gjithsej mbi 350.000 fëmijë, pra në moshën 16 vjeçare,
me shtesa për fëmijë dhe të gjitha këto i kemi bërë në emër të nënës, pra mbështetja financiare në emër të nënës, me që rasteve 90.000 gra kanë hapur llogari bankare për herë të parë. Tash na që jemi burra në familje e dim që para është më mirë me mbajt gruaja. Prandaj edhe është treguar shumë e suksesshëm që fuqizimi financiar i gruas të jetë edhe në bizneset e tyre që ne i mbështesim, edhe në punësimin e tyre në tregun e punës, edhe në edukimin e tyre në mënyrë që mos kenë paga më të ulta për punën e njëjtë, por edhe fuqizim të grave në vetë familje. Jashtë orarit të punës dhe jashtë profesionit, jemi në familje. Edhe aty duhet të forcohen gratë edhe vajzat. Shkollimi dhe punësimi i grave dhe vajzave janë madhësi zhvillimit ekonomik e i progresit shoqëror. Për këtë edhe kemi bërë arsimin publik falas për studentët në nivelin bachelor dhe master. Qeverisja jonë mbetet e përkushtuar ndaj politikave demokratike e sociale për një shoqëri që është e drejtë, e barabartë dhe përparimtare. Të nderuara zonja dhe zotëri, qeveria jonë mbetet e përkushtuar për politikat demokratike dhe sociale, për një shoqëri që është e drejtë dhe e barabartë, pra me të drejtë të barabarta, por edhe me mundësi të barabarta. Andaj me përgjegjësi institucionale, bashkëpunim me organizatat e partnerët vendore ndërkombëtar, me përfshirje pjesëmarrje të qytetarëve, gra, burra, vajza e djemë, së bashku do ta shtyjmë përpara agjendën për barazitë gjinore në Republikën e Kosovës. Today we mark an important date on the relationship between the EU and Kosovo. We signed the Stabilization and Association Agreement in 2015. We opened also at that time the doors and turned on the green light for a brighter and more prosperous future for the people of Kosovo. Under the agreement, the EU vowed to support Kosovo in building up the capacities of beneficiaries throughout the stabilization and association process with the aim of achieving progressive and positive results with respect to gender equality. In addition, we have put in place an action plan on gender equality and women's empowerment in external action for 2021 to 25, what we call the GAP 3. This will be implemented in all our actions across all sectors of the economy. Within that framework, in this phase of the SAA implementation and IPA 3 funding, Kosovo will for the first time receive EU assistance dedicated to mainstreaming gender equality. In the course of the coming years, the Gender Equality Facility will work for a coherent and gradual rapprochement by Kosovo institutions to the EU acquis on gender equality. The EU in Kosovo has entrusted UN Women, our long-term partner, to implement this action. UN Women's experience with similar facilities in other Western Balkan countries will also offer an opportunity to exchange knowledge and experiences with other Western Balkans countries and EU member states. In the last few years, successive Kosovo governments have demonstrated their commitment to promote gender equality and women's empowerment. Kosovo has a specialized agency for gender equality and laws and strategies in place, including an agenda on women, peace and security. In addition, through its constitution, Kosovo has committed itself to apply the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women and the Istanbul Convention. Within the last 2 years, Kosovo has adopted a new strategy on gender-based violence. More women are occupying decision-making positions, and many ministries are adopting affirmative measures to advance women's economic empowerment. Also, gender-responsive budgeting, as the Prime Minister just mentioned, is being discussed. This initiative, to my mind, is a great example of a partnership that helps advance the fundamental values and goals both of the UN, the EU and the government of Kosovo. And this triangular partnership leverages the best the UN has to offer, which is technical expertise and a normative role, here represented by UN Women.
The project comes at a very opportune time from a UN perspective. We know that gender equality yields huge dividends for prosperity and ultimately for peace. But we still see a dramatic global deterioration of women's rights and gender equality in recent times. Kosovo has made notable improvements in gender equality. It's even a global role model in some regards. Imagine having a female president. We share that with only 14 other countries around the world. And it's an impressive cabinet of female ministers working under the leadership of Prime Minister Curti that we had a great pleasure and honor to work with. In the Assembly, 35% of the parliamentarians are female. Still some way to go to gender parity, but let's make that goal our goal for Agenda 2030. By 2030, let's have 50-50 gender parity in the Assembly. I know that mayors are also doing their part. And Mayor Jeannie, who I just spoke with, reminded me that he replaced a female mayor in Krakowa. That's wonderful. Not that he replaced her, but that there was one.